Superdurat nga Digital, sikur më parë. E Amer Flybox, falas. Më shumë se sa decoder, me kanalet e pafundëm të Digital. Me Flybox të lidhur me internet, gjeni edhe popcorn me mira evente video on demand. Po falas. Fitojeni këtë super durat duke bërë abonim 12 mujor dhe paguani vetëm 10.000 lek prej fillimit me mundësinë e pagesave mujore për pjesën tjetër të abonimit. Digital.